Unë me lojën tënde, Benita, nuk do e doja finalen. E po qa me ba që ku me shku në finale? Po, ti shkofsh edhe bravo qoftë nëse shkon. Por unë, për konceptin tim, unë ja uroj Londrimit për shumë finale. Mu s'më ka ardhë asnjë pyetje. Ludos ja urova. Mu s'më ka ardhë asnjë pyetje. Se si ka bërë. Qa ki ba deri sot? Kurse, a ke ba naj lojë, a s'ke ba naj lojë? Po më janë keq që Gerta, pyetjet e mia me pyetjet e tuaja kanë shumë dallim dhe shumë diferencë. Që nga lojë për të vlerësuar. Gerta, po më janë keq. Jo fare. As e dua të lojë. Një fjalë për juve. Gerta, as e dua të lojë. Po nuk e dua të lojë. E di, po loja jote. Loja ime është loja. Kur është për ta thënë, e kam thënë. Ty, edhe me argumenta. Hygerta dhe Benita. Hygi zemër, mu s'më kanë ardhë pyetje sikur ti, mu më kanë ardhë, mu kur mua si... Apo Endrin. Oj zemra, mu kur s'më kanë ardhë pyetje çfarë loje ki bo. Qa pyetje s'kanë ardhë? Qa pyetje s'kanë ardhë? Pyetjet e tua kanë ardhë direkt që si Qa pyetje s'kanë ardhë? Vetëm për çift, qa, përveç se për çiftin, Po më janë ka ardhur ty? Po që ka jep ma shumë Aurora. Ore, çfarë për të ka ardhur ty? Po më janë keq. Vetëm Klodi Eliona, Klodi Eliona. Po. Kaq pra, se s'ke bërë gjë tjetër. Jo, valla edhe kum ba, kum pas debate, me krejt kum pas debate. Me krejt kum pas. E kam edhe për ty. Edhe me ty, edhe me krejt kum pas. Po. Na krejt kena qef që loja jonë edhe juve, rrugëtimi juve për 3 muaj ditë edhe jemi për një muaj, kështu mu vlerësu me një finale, okej? Po, nuk pak dallim ka nëse del në gjysmë finale dhe shkon në finale, nëse se kap fitoren. Se qajo është veç një javë ma tepër se Hygerta nëse ti shkon në finale. Edhe tash ti nëse na nalim edhe me menojna që po do me në vlerësu për pyetjet që i erdhen, që kjo s'ka bo lojë, kjo kur del jashtë pak të nuk ka komentu, kanë e pëlqej, kanë e dashti, për kanë kajti. Shpit nuk është as kisha një keq. Çmimin se keni, nëse nuk e fiton çmimin e kam fjalën, çmimin se ke fitu as ti as ti. Kjo del veç një javë më herët u bo gati për marrë me prit finalen si zoj, kryqi sa e tash ti jetu më nënvlerësu, do me thonë me që fjali mu. Ti tha tavolinë se sen s'ki bo. Jo, prapi që ndroj asojnë, psa jam të ndru. Jo më të thonë, nëse ti del gjysëm finale, edhe ti shkojnë veç kime nejtë edhe një javë ma tepër, nuk e fitu kur gjama. Qysh mundesh me thonë artitit edhe A nëse e ka fitoren, bravo. 3 muj s'ki bo sen. Po nëse ti, kjo shkon gjysëm finale në shpi, edhe ti rrin edhe një javë ma shumë, ku do? Jo, ajo ishte tepruar. Kush? Ajo që the ti ishte e tepruar. Pse? Sepse... Me ty ndarë kap që keqë se thash tash? Jo tani, jo, ajo që the. Edhe po ta shpjegoj. Në dy javë, se kam bërë më shumë se sa që keni bërë ju. Jo, që kush të Arditi, Ardit. Jo, anë lebre, bu që shumë. Jo, ka hec, Unë jam të bëma... Lani këto vlla jam me thënë fjala të nreqe. Që kjo jo t'ju mytë. Jo. Atë dashni. Pa atë mi kishe thonë mu, që shka për tha? Mi kishe thonë mu. Me tavoline me krejtë kisha qujtë hava. A të sa mërdi nati? Ore, unë reagoj në mënyrën time, ti reagoj në mënyrën tënde. Nuk i bjetë, ta po thonë 3 muj ose s'keni po. Me logjikë dhe me argument, unë mundova të shpjegoj Aurorës që u tregua më një madhe në atë rast. Ale e kuptova shumë mirë. Ti s'kupto senet, burë. Jo, jo, jo. Ti senet kupton, Po, pasha zotin. Faleminderit, se po. Ti zërë e kemi kuptu senet. Sidomos që i tha më në zërë e ki shumë. A, se shumë e meqme ti, po. Shumë. Okej, ata ta dy javë ke fjetë. Për dy javë se ke fjetë, qysh mendon ti për dy javë se pas i dhonë diçka me shku në finale? Ke pyetja, a ne qysh? Po qysh ki forcë ti me thonë se këta 2-3 muaj kanë bërë ma pak se ti 2 javë? Jo, po ti se ke kuptu. Ani. Ama Aurora, po vjen keq, po unë nuk nina veç për çfarë usane. Që po më për pëlqime. Për kundrazja ajo pyetje i erdhi Leonës, qysh po do me shku në finale, veç prej pëlqimit Klodit. Qysh po do me shku në finale pyetja? Për finale? Po. S'ka ardhur asnjë pyetje për finale. Po. Ty të tha kanë e kishe zgjedh. Po. Jo, jo, s'ka ardhur. A jarë ju, po, a jarë juve një pyetje për finale, Benita? Unë para zgjedhi mos me marrë, se sa me më thonë, apo do me shku në finale veç të e njoft, veç prej pëlqimit Po pse ti për çfarë një A një pyetje për finale me ty? Për këtë dinamika, O, ti jo, po vjen keq, unë e që jam një tjetër. Me Ludon, Me Ludon me e ka ty, për ti, Po, po. me Tonin, me Bian, Me Ludon. me Me Bian, Alben. me Bian çtu kum pas debat. Opa, Me- shumë e me numëru kon. debatet e mia E po pastaj. tuta, polise s'ki pas ti qaq. Po Ama, qa ma shumë thua, ki o fjet. Benita, po Ma shumë ki qa fjet. thua. Kanë pyetjet e Po juaja. më mirë të flet, A dia, Me Lodin, me këtë baba, edhe bravo ditë. Rregullohem, rregulloj krevatin, rregulloj gjërat e mia dhe pastaj të pispillosem edhe të vërdallosem nëpër shtëpi, të kërcej edhe të tundem. Qofse do me i hapur Jo, kartat kështu, Benita. Qofse do me i hapur kartat kështu, me që pas ka fjetur gjumë, të paktën nuk kam treguar një model pastërtie dhe rregulli në këtë Big Brother, gjë që ti se ke treguar. Bravo. Dhe të rroft Unë e që vesh- vishesh dhe pispillosesh, Po. po i ke gjërat e tua rrëmuj. Edhe çka tash? Edhe çka, me që unë pas kam fjetur gjumë. Tash kjo, me që unë pas kam fjetur gjumë. Me që po thua që pas kam fjetur gjumë, të paktën unë kam fjetur orët e mia, nuk kam shtri nëpër divan, divane nëpër lavanderi, duke fjetur gjumë gjatë ditës. Në rregull, kam bërë orët e mia dhe kam qenë nga fillimi deri në fund zgjuar, derisa kam fjetur prap. Kam rregulluar, kam pastruar, kam gjithë gjërat e mia super në rregull. Një super model pastërtie dhe rregulli dhe pastaj jam veshur thjesht dhe kur kam hapur gojën e kam hapur për gjëra të rëndësishme dhe me vlerë. Dhe me vlerë. Me vlerë. Të vlerësohet loja jote, aktiviteti Shumë vlerësohet, kjo është loja ime. Kjo është loja ime. Kjo është loja ime. Po s'më erdh asnjë pyetje, qa ki bo, qa loje ki bo. Mu ma komentojshin lojën, mi komentojshin canet, për qa të Sigurisht se ti je vetëm loj. Ti je vetëm loj, po loja jote është vetëm Eliona Klodi, Eliona Klodi, Eliona Klodi, Eliona Klodi. Muajin e fundit. Jo, nuk kam, po. Më mirë të flesë sa të bëj lojën tate. Bravo. Po më mirë flesë sa të bëj lojën tate. Të paktën, unë kur të dal nga kjo shpi, do dal si Hygerta, si zonjë, që i ka thënë mendimet e veta hapur për gjëra të rëndësishme. Ti do dalësh si ajo që u lidh me Toni, po bënte lojë dhe me po. Klodin ndërkohë, pastaj u harru Toni, u kujtua Endri, erdhi Endri, qau për Endrin, pastaj mas Endri doli pëlqimi për Klodin, dhe gjithë pjesa e fundit është Eliona Klodi, Eliona Klodi, Eliona Klodi, Eliona Klodi, Eliona Klodi. Kjo kaq. Ajo që jam. Po ha, po pin edhe sa. Nëse nëse veç u flit për ta. U flit për ta. Këta më jam ke ndar. U flit për ta. U flit për ta, po flit për ta. A kjo është me u fol, po për çfarë po flitesh? Çka po flit na? Ti si arrite finalen, Ludo? Jo, jo, ka rrëzëm ti mu. Ti si arrite finalen? E di publik, e di publika. Me si arrite? Me guximin. Jo, jo, si arrite Me guximin. Me guximin, mendimin. Jo, të Direkt. Për gjëra që ka parë tu brenda, çfarë po paragjykoj moj vajzë? Çfarë po paragjykoj unë moj? Momenti që diçka Thash unë prap që me Toni ke për gabim. Prap nuk thash që me Toni ke për gabim. Ti po dilshe si zonja, e dëgjove gjë nga goja ime. Po. Del ajo që ke bërë, që ke bërë vetëm lojra dhe trekëndësha dashurie. Kjo po dhe. Je shumë gabim zemra eme. Po jo si jam gabim. Kjo është një gjë që e kemi parë. Jo si jam gabim fare. Sune bashkë me krejt për pas debat. Fare me krejt banor. Edhe me lapin e ki pas një javë. Kjo është e vërtetë. Me lapin një javë. Kjo është e vërtetë. Me lapin. Plus ta qita lojtarin ma fort. S'di. A e ke qitin ai prej ditës jo? Jo, jo, sipas logjikës tënde. Me shumë strateg guximtar. Po. Edhe strateg guximtar edhe direkt direkt për direkt. Po. Për ku ne ke fjalën? Po vetë për mu. Po që që arritë në finale. Shprehe ndonjë pëlqim ti? Jo, se ka po... Shprehe ndonjë trekëndësh? Po të thash kjo e gjunë të I ndrove variantet apo ato që, që ndjen brenda tre muajve? A ban me të pyet diçka. Mm. Kanë e ka... Kanë... Po, hajde po, po folmi drejt. Kanë pro e pasa kjo, do më thonë, do më thonë, e ofendu, ose e pasa, e pasa, do më thonë, që thotë shqip? E ka, jo nënvlerësu, e ka vra, do më thonë, e ka... Lënduar. Lënduar. Pa, kanë e ka pasa lënduar në këtë lojën se pasa bo kjo? Kërkon Shpike ka lënduar. As lojë s'kom bo e para. Po, Elionën ka lënduar, qa si ka thënë? Për çka e kum lëndu? Pse ka lënduar? Qa si ke thënë? Për çka e kum lëndu? Po ka lëndu, zam. Po ku, hajde ku? Po cek mi arsye qa si ke thënë? Cek mi arsye, shpirti jame. Cek mi arsye, jo, jo, se jetu, jetu thënë e ke lëndu Elionën. Fol mirë, mos fol mu si gangster, se kam thënë njëherë. Unë gango jam. Hajde, pas kanë pas lënduar, faleminderit. Qa, jo, qa pas na thonë? Po. Si qa pas na thonë? Po dhe qa e pas na lëndu? Po pra, Eliona shkon nga mrapa, Eliona ndan çiftin, Eliona futet mes çiftit, Eliona edhe me jashtë shkon i prano ka lidhjet me me njerëz me sta. Jo, jo, Klodin s'e ke thënë fare. Jo, Klodin s'e ke thënë fare. Se kam qenë aty. Kam qenë aty. Unë që e futi në realitet, nëse dikujt i pengon, unë nuk muj me majt Klodin nuk e përmende fare. Ti që ke thënë që edhe jashtë, do hysh me çifteve. Po çashtu pi bjen? Jo, nuk e kom Jo, kështu e ke thënë tekstualisht, kështu e ke thënë, jo. Ti tekstualisht. Po kam qenë aty moj vajzë. Kam qenë aty. Kam qenë aty kur e ke thënë. Çka ke thonë Benit? Kam qenë aty. Eliona, këtë sen e ka ba para 100 kamerave mrena, e kish ba edhe jashtë, edhe kaq, edhe këtë sen krejt e dina. Momentin që e bën para 100 kamerave, Po. Nuk e ke thënë kështu, Benita. Po, po s'e ke thënë kështu pra, jo. Okej, dhe dalë prime, jo. edhe nëse dalë prime, jo. e këqyrim edhe një herë. Po, pa tjetër, aty kam qenë, unë e di shumë mirë se si e ke thënë. Kur ti që e ke kthy për Klodin. Ato dy motat rrinë me ty, pinë me ty. Loj me dy vajza. Kur o puna se fati pse këcen prime? Në qoftë se të përmenda ty, ty dhe Klodin të përmenda për lojra me vajzën. Ty dhe Klodin të përmenda për këto lojra. E përmenda dhe Klodin. E përmenda dhe Klodin. E përmenda. Nuk i guxim. Jo, dhe Elionës ja bëra jo, pyetjet. Jo, ja bëra dhe pyetjet. Elionës nuk i guxim. Ja bëra dhe Elionës pyetjet, po kesh qenë e vëmendshme. Mbas favoritit. Po kesh qenë e vëmendshme. Bëheni të gjithë lëpirsa ndaj favoritit. Eliona të paktën pëlqeu një djalë edhe që ndroi fund deri në fund me atë pëlqim për atë djalë. Ti ke ardhur me tre variante. Nuk tutet tre variante. Shka pse po i një më Sipas teje, Lidi, Tre variante, po kishe pëlqyer Tonin dhe mbaronte me Tonin, respekt. Pavarësisht edhe aty ishte trekëndësh. Bravo, dhe shumë mirë më thoshe mua pëlqej Klodin, ndërkohë rrije me Tonin. Iku kjo. Pastaj doli Endri. Mbaroi dhe Endri, doli Klodi dhe e çojmë lojën deri në fund me Klodin. Në qoftë se ti do rrije vetëm me Tonin, mhm. vetëm me Endrin, vetëm me Klodin, po. okej, respekt. Ani, Siç ka bërë Eliona, siç ka bërë Eliona, ka pëlqy një djalë dhe deri në fund përmendet vetëm për Klodin. Ti je Toni, Endri, Klodi. Bravo. Që shto prak në karakter Tash ka bërë mirë. Ka zgjedhur vetëm një. Një, ka fillimi deri në fund. E ti e përgëzon atë lojë? Ore, e përgëzoj se për unë ja thash edhe atje, e ke shfrytëzuar. Bravo. Ke shfrytëzuar për lojë. Okej. Tani keni qenë të vëmendshëm çka kam folur unë aty Po, apo po, keni kam dëgju qenë, çka kam- ju kam Mas qenë. pari Qa ju për ka Tonin, interesuar? nuk Kam qenë, kam lojë qenë. me Tonin Ama- s'u ka rastoj se as nuk u diskutu Ma shumë ti që më po e vëzu- cekni ju Jo, lojë, nuk po se them u ndjenja lojë se për çka Tonin do. dhe vazhdoj Me të them që s'ke Tonin- bërë gabim. Policët Por, të kanë jo, qafë jo, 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 një prit, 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 qik jo, jo, të jo. kanë qafë Jo, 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 s'ka plot lidhje me një grua ke. si ti, Është fakt. që ky qafë me Është qik një fakt, qik, zemra 22 ime, vjet, ti Po ka me hec Tonin, ajo. Dhe vjen thoe mu Ka pëlqej qafë me Klodin. qik, Oj, no, me Tonin nuk ka një avor, që shë Nuk e qënë ti që më ke ardhë Ai këtë unë të pëlqej me- Klodin, me- nuk e ma kemi hangër bërë ma kanë këtë bo palesa. bisedë Që Toni është djali im janë dhe këtej, po unë pëlqej Klodin? Po. Ke qënë ti? Po, unë E, ta kum Po po. qa pra, qa po gënjej? Po çka Qa i po kërkon gënjej? unë, unë ta kum Po shpejt qa po gënjej? Tha, a ishte një trekëndsh Toni Po ti Klodi? ai i nuk u kanë trekëndsh. Ai Po tu qa e ka kuptu qenë? vlla me Tonin që shka ndodhë. S'ke Se bërë je lojë tu ti? m- Je tu ma përmend një sen që ti Unë shumë mirë e vazhdoj të din, them ti shumë që ti mirë e me din, Tonin s'ke bërë asnjë gabim. Ti shumë Ti mirë e s'po din që kupton është thelbin mira, e asaj unë që po po qatë them unë, pjesë dhe ti Benita. mu ma përmend. Ti s'po kupton thelbin e asaj që po them Po ti unë. apo e kupton Unë që po them, Benita me nuk ka Tonin pas s'ke bërë dashni asgjë për keqe. Tonin, nuk ka pas pëlqim as dashni për Tonin, nuk e di që shka rrjedh ajo Ai, Benita, situatë. Okej, po Nuk pastaj e di që shka rrjedh ajo po situatë. Po Për njerëzi Endrin për ka ardhur një jena. situatë që Njerëzi u jena. mërzita, e shumë kongën, edhe jo marrë të te e para, para. Po, U, po. Tu kom shprim, ka marrë malli, anej knej, e kisha këthi kun, çka do koft. Se këtu kanë ardhur, po të vikin, Po. po të vishin do momente Rregull. që vetën s'pe kuptojsha. A erdhi Endri? Erdhi Endri, bisedum, qasja e ti nuk më pëlqej shumë. Edhe pse e mbrojta para krejtve, edhe e mbroj, prapë se prapë e mbroj, se kom respekt, Po. se një çfarë Po. çfarë burri o, burr mi mi thonë se Po. o burr. Edhe e mbrojta para krejtve, Po. edhe kom reflektu, tu menu, tu menu, tu ja menu pak sjelljet, pak fjalët. Edhe tu i menu që nuk është nështë mundësia e parë ose dy që ja kum jep, edhe thash Beniti si femën që je, nuk meriton më m'jep mundësi, edhe e përfunduva komplet. Po. Në bisedë me Klodin jashtë në barë. Se kesh e nxehtë dhe e përfundova, edhe pse nështë nuk është e arsyeshme me përfundu Unë mbyll dhe Endri. Pastaj E doli mbylla. Klodi. Klodi ka dalë para se unë e me mbyll me Endrin, do me thonë. Po. Që Doli me Endrin pëlqimi nuk për jena kon as Klodin. lidhja sa Dhe tani vazhdoj. Me Endrin unë jam nda që një vjet e kusur. Amo, amo, A jeni të kuptu? amo hygi. Klutna, jetu e bani krahasim, Toni, Endrit, Klodi. Jo, mër vlla, ata dy harraje. O, ti unë po Klodi them, nuk po është. bëj një krahasim, unë Jo, po je të them bë një fakt. krahasim, mor Benita, shpirt. unë po them një fakt. Ka O, qenë shpirt, Toni, po tregënci t'ka- me Klodin, po t'ka- pastaj doli Endri, O, pastaj o, doli Hygi, Klodi dhe vazhdon o, Hygi, tregënci o, me shpirt, unë veç po Elionën. ta bëj një pyetje. Është fakt, me Gjatë shpirt. rrugëtimit tam, a jam unë, a jam kanë çift me naj kon që e kom, jo marrë deri çto shembull? A Si jo çift? marrë dhe me naj mashkull që m- publikun e kum bë kurioz, edhe jo marrë deri çto. Se unë e di që çift nuk jam kanë me kurkon. Kurkan. Se këtu po bëhet loja e çifteve. Unë çift nuk jam kanë me kurkon as nuk jam. Që do me thonë, që tu Më jam fal vetë. që kam shpër gabim, loja pëlqimeve. Se çift. Pa që ti thot çift. Çift, apo kupton çift të fjalë e madhe. Që kam Jo, edhe Lodrimi tha. Edhe Lodrimi. Lodrimi tha me lojën e çiftit tha kalla. Loja pëlqimeve. Çift është mi thonë po. dikush që janë dy bashkë edhe kanë ardhur deri këtu. Loja pëlqimeve. Rrugën më Loja pëlqimeve. Çfarë po ndodh sot, çfarë po ndodh nesër? Sa s'jam tuni në shta mirë me veten. Loja pëlqimeve. E kam një dashni për një person këtu që nuk ja vlen. Po loja pëlqimeve pra. As mrena as jashtë edhe nina keq për këtë pjesë. Loja pëlqimeve. Unë nuk kam fajin 22 vjeçare, që po. ka ra pre kësaj, ça me ba tash? A kam faj unë? Ke rënë pre? E po, kujt? Rash pre. E kujt? E vetës tem. Unë nuk e di vlla vish mu tranu, a din, si për ime, po munona me këthin pozitivitet, po unë që kom faj vlla që ka njerë as vetën se kom kuptu. 22 vjetë, në katër mure, ndjenjat po të përzishin, s'po t'ishe qka po dojshe me një pikë, po të përzike menimet, lafet, Klodit kur ju ka ndryshu për femnën e vetë, që është, është në konfuzion, që e dina shumë mire mos me mu po përzi. Po ti isha në një person po, tjetër, hajde se s'po flisja, po kam qenë një person që ju kam thënë me, me gojën plot, ju të dy më jeni bo bajat, sepse e keni provoku dhe e keni lujt me njoni tjetrin, nuk di ça të them. Kështu që Ani, faleminderit për po, vlerësimin tonë. Faleminderit, vërtetën thash. Qoftë se të vjen keq, nuk kam ça të bëj. Pi Faleminderit, faleminderit. Lutem.